Pamjet filmike do t'jen ato që do të zbardhin se kujt i takon përgjegjësia për atë që ndodhi në Elbasan Arena, ku përplasja mes tifozërive shkaktoi dëme të mëdha. Një ditë pas incidentit, drejtoria e stadiumit ka filluar të bëjë bilancin e dëmeve. Drejtori i Elbasan Arena, Dritan Kadija, ka fajsuar uniformat blu që nuk e menaxhuan situatën. Forcat e policisë duhet kishin ndërhyrë shumë shpejt, dhe i kam patur gjitha mundësitë për mendimin tim për ta neutralizuar dhe për ta parandaluar situatën që mos emigrante. Por për drejtorin e policisë së Elbasanit, Neritan Nallbati, policia bëri më të mirën, ndërkohë 6 tifozë janë arrestuar tashmë. Ndërhyrja e policisë ka qenë korrekte, dhe si rezultat i ndërhyrjes policisë ne nuk patëm asnjë konfrontim fizik midis tifozërive. Pra kjo është shmangje nga si rezultat i punës policisë të kësaj situate. Dhe më pas mund t'ju them që si rezultat i menaxhimit të gjithë situatës në anën e policisë është bërë mundur që të zbraze stadiumi. Përplasja mes tifozërive të Tiranës e Elbasanit shkaktoi ndërprerjen e ndeshjes për rreth 7 minuta. 126 karrike të stadiumit u dëmtuan duke u shkullur nga vendi. Stadiumi Elbasan Arena i standardeve ndërkombëtare u inaugurua në ndeshjen që kombëtarja shqiptare luajti përballë Danimarkës.